Mërdina. Mësë arra me thonë që të sanë pëtë kësë. Ungrina, pashanë. Po, vëlla, e thamë, nëse s'malë shani. Ja, po, i qëre, mas pari, mirëse na keni prek play, gjithë dëgjusit, shqyqusit, edhe ngusit, onën bon botës, se niva që po në ngojshin edhe për Australis, pira po, keniti. Po, në le që për Australis, po edhe për Gjermanis. Qa për thu? Anë më për për Kosovës. Halo, vi gjetës, alës, aus Deutschland, vi e zinë tje. Ich bin Juli, das ist Besnik, this is Haparesho! Sot nuk na punon kjo elementi që bojna aplauza kësi farsane, kështu që do t'i bojna sound effectet ne vetë veti jo. Ti vesh t'u jo në bëj keng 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 keng. Birajt amani ti-ti-ti-tiu. Ti-ti-ti-tium. No, mirë e imanet që me sound effecte. Me reziku, rezikoj, a dalë mirë, nuk e di. Dirë, qajo është esenca në podcast, veç me reziku edhe tani me shkretu dhe me provu. Lese, unë zeha. Mirë, përdo me janis më zeha, ka dalë me sugut, se e kena sot një musafir special. Musafiri jonë është Sora Salihu! Sora, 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 që kemi, Sora, që është kemi? Po jo, podcast gjithë shlirë. Ja kina nalë në zemjen. Ja kina nalë në zemjen. Po ngrive, ha? Jo, bash, po pres deri në fond më ngrive. Bërja një qepe ka kom që të. Qërë, problemi ishke me amelon zonin në zemjen. Se me po frrrr në stop, ti mund ze. Amelon tanë, ti me bo. Kështë të nëmët. Dytën ma interesant se është ma naturale. Se nëzemi t'il shojmë kur do. Ej, Sora, për njerë që nuk e njojnë Sora, në kena psikologje psikologje organizative. Po mdoke sikur psikologje organizative shpreja. Po del sikur i meri organizon do psikolog. Ej, organizon e qëto që shini bo. Po në anglisht i bjen organizational psychologist, që i bjen punon me me çështjet ndryshme sa i përket njerëzve që punojnë me një zyre, problemeve tyne, pak edhe ka HR-i, si çështjet ndryshme. Po erën e kaluam na kena marrë një trajnim bashk në Budva, edhe kena marrë vesh që si e normal. Edhe prandaj jet kemi ftuar dhe ja ku je. Je, tani psikologos e thon. Faleminderit nderuar. Je, lutem. Ja, më fajtë, bëja fashtë zonë. Ja, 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 ja. Sar, kohën e fundit më ka pik Besniku dhe një shok tjetër një Vargenë, si lull non stop pinderprej njerës, kur po folim pinderprej njerës, spilen njerës me folë, spilen njerës me folë, sot për provoj me folë ma pak, po pekom shumë shtirë. Ti si psikologë organizative, qëfar me ndonë se duhet të bej? Po tash, si psikologe, s'kisha thonë po si shoqe. Të di që shë shnosh me mu, i bjen që si e normalë dhe shë që pata. Ju do të folmen edhe me ndërprej një një titrin qatë bisedës e kena në gjenë, në gjakë e kena. Na identifikanë mëzdurime, kështo, na karakterizohet. E din, kur jemi shoshni, ja kryje mendimin që ta 3 sekundat e parja e hongre. Normal, nuk ka, ty me thonë falja bën me folë. Bën me gare njerës me ty, adin, me në lip lejen. Por së dhënë hajt hajt folë. Ma i forë të pitanë, dush me rritë zonin pak, adin deri 4 hekës momentin, edhe tani që ashtu me folë. Me zonë hapin, si në futbol, a ke po ata, gjdo sekundë, me thonë, ti pak nëse ja hup një hap, ti ki topi, ja fute, hu që golin. E Luli është shumë ashtu sniper, shumë i mirë, se kritikun pak sot po mirë. Ka Luli, po. Tja nisi terapinë, qëre, hajte, hajte, vazhda, po. Po, po, që ka ndonë veçli ti me Sara? Si e mirë. Në bise që e kemi pas, do me thonë. Mësë gjelë, mësë gjelë. Ate ju në konë private. A, është të shkua? Po të me thonë atonë që hypim Budva për Miker. Po të ruar, poni. Kemi një raport shumë i qësorë dhe... Shëqërë si këna po, e në kalume kërë këna uthu prej Budves në Prishtinë, unë po mdo këtë këna bo një a dy ditë. Edhe... E këna uqë rrugën, po? Së këna lanë pjesë të kjerët pa hypë, do ka ca vjerë shumë kërë, pak organizoj shumë tani darës ma, me anë kjerët dy vetë nga ishin, dy vetë e njekshin me kjerë ata dy vetë të nga për para, dy vetë tani u kapshin për masë, tani na njekshin që... Zdi që këna bo. Dhe që konë halakom. Dhe edhe aktrije më në kufi. Po, po, po. Kira më ledhë gështenja. Qëre, më rënsi na po knashmi. Ndër të tjera. Na po knashmi se këtu e në fore internet që ka ndodhë atje. Nuk e nësë dhja këna me qitë. Po, veç edhe një fore më falsë, në të preva. Një fore se i thashtë dhe Lulit, Alja po më rrinë në kry, qysh ishim të shku rrugës, po flasim për në malzi, edhe të kytohet, dy kjerë që u... Që aty malzi, thash dy kjerë me atë, në tash nuk kishke rrugë për dy kjerë,
Edhe tipike në Malzi, një 3 minuta, as kanë sfirat, as një bo nërvaz, as kur gjë veçreshen, në mbra pashtu të lishikus. Në shambull, qysh me vepru, në rastet të njajshme, se na, me një herja këshim njësë, të më sirenë, ose me dole, që përbën, ata më njërë shumë paqësore. Shumë pasiv agresa. Jalla njëni tjetëri të hapsiren. As nuk komunikojshin e këshyshin energjin, veç pak ata lëshoj, ata lëshoj, nuk deshin... Jo, ata jepshin për parsi njëni tjetëri. Mbrapa edhe unë e vi. Ja, s'ka kuptim. Jo, mirë që na u tërheqë mbrapa dhe i motivum ata për me u tërheqë. Se disa ka me t'inglu që kja, që shkan me vizualizu, shikus ton, po... Po problem se, ja kena njësë me kalzua si të regjime, you had to be there, me dhe t'i shekon aty, opa, funny, shkon. Ma interesant ku kon, se na vis pëdi me kalzu. Qërëso, na jena këzu që t'kena thirë ty këtu, i kena kena loja edhe jena... Na jena organizu për këtë farë podcast, nuk jena veç është shumë spontan. Njerës menojnë që jena spontan, a kejtu jenë me plan. Pa. Apo me rvesh, nuk jenë me ose, plan sorë. Unë e smriva me lezu skenarin dhe rinë fonda, ma dhe rinë që të më dohë këtë këmajt me mira. Shumë mirë ke shku. Dhe që të ja ke, i ke shku për vija. Unë e desha se ndërprejva të psikologi organizative, po kam qef pak, unë me kuptu një me në sëspedi, edhe nërsa për audiencën, ose paka shumë nëse, e di që sot është problem i dhoni profil vetës. Unë alo së pëtimi shpigu njerëzve që ka jënë. Unë nuk po fole si për profesion temin, po hajde po flasim si kur pe përshkrym një profesion të kur tjetër se qashtë të umalit. Psikologia organizative njëhet si fush e re në fushën e psikologjisë, komplet psikologia është fush e re. So e re, që so e ka njështë? Ma pak se 100 vjet. Psikologia? Po. Mas shumë di ka fillu me u praktikuar dhe me hy... Po, ka fillu ma herët. Po, psikologia organizative si fushë e re... Psikologia organizative shumë ma vonë, po psikologia në përgjithsi ka fillu me u zhvillu mas luftës e ftoft. Po, kur njerëzit kanë fillu me u marë me trajtimin e traumave, edhe me njoni tjetrin e kam pa që po ju ndihman bashkë bisedimi, atëherë u zhvillu ka lullzu ma shumë si shkencë. Ndërsa... Që është ti në, me njerë. Ja përmeni luftën e dytë, ka pikë. Edhe... Po, më njerë një moment më dëkësi jëmë se si janë, po u habita. Këtë u shtri për pak. Po, asë të cëj, dika, po, po, kanë hjek trauma, po. Po, ajde, po kalujem të diska ma hefi, po, po ndikan shumë të lulli. Edhe psikologia organizative aplikohet në që që tha lulli organizata të fushave edhe të lojeve të ndryshme. Psikologu organizativ zakonisht mirët me qështje problematike në organizat, e bën rekonstruktimin e një organizate në momentin kur kam problem stafi, ose dojnë me rritë prodhimin e një kompanija, ose dhe më thonë me fushat ndryshme, dhe më thonë veç me HR, po kryesisht mirët me HR-in. Dhe më thonë, ma ka marrë kolega stay playerin, edhe unë nuk jam e knasht, edhe non stop ma merë stay playerin, mi merë senet, letrat, që me bo. E firin psikologën organizativ për me zgjithë, si intermediat i konfliktit. Mi do me gjithë. Po, dhe një po far, për me shpjegu, ma thjesht në ashta për audiencën, se ka, dhe më thonë, spektër të gjerë të veprimit një psikologë organizativ, po normalisht në Kosovë të na, ka fillu vonë me u implementua dhe hala pak mirën profesionist të tillë të fushës, sepse mas pari dush me identifiku nevojën për një ekspert të tillë, për me mujtë me eftua dhe me zgjidhë qatë problem, mirë po ka daldale jemi tu ecë për para. Edhe... Po, kena vyjtë, kena përparu dhe neve tash e ka njësë për në thirin thejta në trajnime ma shpesh po, se diçka. Po, komuni për juve edhe jashtë. Po, këtë orzone, e shumë mirë. Tash, oh, yes. Po, se kanë vrejt njerë që me njerës nuk po ishin ato veç mi pru dhe mu ullë dhe me punu dhe veç punoni, boni profit edhe të shpia. Po, duf kemi marrë me ta, kishë edhe elemente tjera, po duf kemi lujt lojna e që si sene. Edhe erën e kalume kërë kena organizu, na kena posë sonë trajnëm 100 e fju njerës, një knaqë kanë këtësy, kanë bërë sesionet ndryshme, po thuj se sesionet, ashtu si me thonë, ashtu zdiak shë mujtë mi shuj terapeutike, po komplet në gjarja që i përbojmë na me organizata, me kompanit ndryshme, me stafin e tyne, po është pak rehabilituse edhe arktuse, njëjtë në kohë. Po ka nevoj me dalë pak për i zyres, me provu diçka tre, më qu prej asoj karrikës, edhe me provu aktivitetet ndryshme. Ka njerë do loja që i bojmë na jenë këgja childish edhe i shojnë ata, po na e kena morë vesh që njerë që jenë sa ma të vjetër që aqë ma shumë po dojnë me lujnë, në fakt.
Se zakonisht është që parajgjykimi njerëz të mat pjekun sin ana smorr me këtë aktivitete, që kur ti shet u bosolt ata ai zotin. Po I guess be vim prej për vojës, no, aden është shumë e vërtet. Kur pun punu me një projekt më herët me djem të ri dhe me baballar, gjithmonë ka një tendenca me djem të ri bojna loja me baballar të isha me shku pak më ashtu pak ma Melusha. Specifika, ma den ma serios, e kom provu një loj, edhe që po dhukur t'ja ka njës ata mu knaq, jo ta ne lash, veç loja, veç që t'ja ka njës plastik e ma, SSA, e edhe u krya jo. Po jo, dhe me thonë që, ndoshta edhe me psikologjinë e ty në lidhët, se they relate to it, dhe me thonë, si, në fëmi kanë lujt, e nështa lojat me këta tritë e ma të kufizume, ose janë ma të kompjuterizume, edhe pe kena nështë ta ma fështirë me pru loje nështë ta me tritë, për dalin me, ma, me të vjetrit. Qështja është që njerëzit zakonisht ndjekin turmën, edhe na e kena një perceptim që njeri kur e bën një mosh, dush me trajtu në njërë ma serioze, kështë që qëto lojnat, thojmë jo bese nuk janë për këta, se këta e njerëz ma në mosh, lojnat janë për fëmi. Normalisht është koncept, për mendimin tam i gabum, se njerëzit kanë nevoj gjatë lojës ata e shprehin kush janë në të vërtetë, se i lojnë anë ashtë këtë ngarkesat e profesionit, ngarkesat e identitetit, a është baba, a është agja, a është vla, zhveshët për krejt identitet e tjera, dhe është thjesht vetja, pa ato bagazhet mrapa, e tash na si shoqni, nuk jau japim qatë mundësi, se thëmë jo, bëse këta e kam bo një mosh, s'po lujmë me këta, këta nuk lujnë, e kena atë perceptimin që s'lujmë edhe ata nuk po, këta veç din me punu. Nëse që i pët mundësia, e ju e keni vrejt veç që kërja e mundësin. Yes. Krejt lujnë, edhe befasoj. Shumë e mirë. Birë që ke pjesë, ke mirë është preje që aty vullnet, që ajo le tjerë reklama e thejtës që aty le tjerë, në është tamë s'kem nëvojnë me bu pagjës ekstra për qëto, love it. Loja është kyqen, në gjdo aspekt njerëzor, në relationship me njerëz, njani me tjetrin, dashni, në punë, gjithka, kur e shton pak elementin e lojës e jep një farloj hare edhe bo shumë ma kreativ edhe gjenë zgjidhje ndryshme, se loja është si kur përdojnë me provu jetën reale, po jeta reale ka shumë stres, edhe ki probleme qenë kreativ, se rritë nivelli stresit, po kur është në loj, stresi bjen, edhe komplet kreativiteti qelet edhe gjenë zgjidhje për problemet ndryshme, për shembull staplerin, a e thonë, okej, okay, 5 minuta ti staplerin, 5 minuta ti staplerin, hajde lina me stapler, për shembull staplerin e keni kusherit, te dyja, të shumë të ofër, te dyja te dani, ose tu shevi bli edhe një tjetër se s'ka zgjidhje qëto, këto dy me zvetim. Lojnat janë, që hajde për marim shembull, lojnat edhe në traditën tonë, pleshtë kur kanë lujt në për oda, gugjas, po dhe lojat të tjera, levad, kanë lujt peshkir, kira, po, e shahun letra, dhe më thonë njështë në kohën e relaxit, kur dojnë mi harru krejt problemet, po. Lujnë në gjdo mosh, veç na si organizator, dhe të thejmë në këtë ras, duhme mi adhonë mundësin, se po thamë njështë e njekin turmën, në momentin që e shohin që në turmë nuk përfshihet grup mosha e tyne, atëherë nuk mujnë me u inkuadru vetë pa i shtu. Po, unë e kësha ndru pa kështan edhe në për institucione për të punë, si kur shkollën, atë nëse i ki 40 ora sa këna pas hortë mësimi, 2 ore edukatë fizike, pëse më smishti edhe 2 ore edukatë fizike në punë, 8 ore punë, 2 edukatë fizike. Gjitha ministrit bire kanë pe orës 2-3 edukatë fizike, mas dite pak i bërë në lësë. Edukatë fizike të dalin... Ose prejtim 10 ve derin 4. Po, që... Ti kohës pa huzës. Po, dhe një ditë njëmë. Derit nesëfë. Mos më ngarku, mas por ja filloj me më ledhë një molla. Shkuj me klasikën, tani të shku të i këllum pliku loja. Po jo, e kësha shti më shumë se sa happy hour. I mean, happy hour është edhe e shumë e mirë të premteve që e bojnë, më thëmë, po, është e nevojshme, nëse pak pi robotizohem, të është dhe najna njerës të hime në institucion. Je që po thu, to institucionet lokale mo jënë ekipet mdoja, e tash me një retreat një herë në vetë, o pak, në një pikniku që na që ishin klasën e 4-t, po më ndodhë pak ma shpesh, se e energjia, në nuk e në ashtu që e marrë me energji një herë në vetë, ata ne majnë ata në kohën. Në dhe në si njerëz jemi balafaqu me emocione, me ngarkesa dhe mrena sekundi ty po të ndryshon energjia, dhe më thonë emocionet e tua, kështu që talking about games. Po dhe, Vira, e ke po në atë momentet kur janë njësi me pastru shpinë si të shpia që ta bërë nona dilim jashtë se jem të fshi. Që ashtu dhe në zyre të qeverive, ato pastruset që janë ato apo pastruset, thonë, dil një lune si që një botë zyret, ta dalin me lujt, knej fshim, edhe tani, edhe gjdo se endës të tjetë rrejtë. Bëllë dhe një cigarë në për njërë, që ta dhe cigarë në apë për dhe një. Për më njërë, dhe më një në të lirë, s'ka qeveria së punën, për i dhe... Tu boja më bjërë mbajtë, hajtë me nonën mërë në topin, dhe një, dhe një, leni kompiterat. Si e duko të fizike, ta gjurë një të, pa i tash lukë një atje, e duko një fizikisht.
Yes, talking about games, ngu përgatitur loja, dëni me lujt? Po dhe, s'muna na veç me full edhe pa ljus. A deri tash falem që është mirë me lujt. Veç pak, e kam një lujen ishte në salt. Te që të benismi qëto loja, që tu janë disa fjalli që, më thonë, na e vazhdojmë, janë me tri pika, mune me marë cilën do, nuk i di që akum shkru. E merë një letër, edhe ledzën edhe vazhdojnë tani fjallin, sa e nalët në gjyst, okej. Pa. Që ashtu të më shifëm që të se u qelen, o biru qelen. Vesh në të kjetë, vesh në të kjetë. Qatë ka qëllu? Në kuferë, në kuferë. Ke fora në kuferë që vete, që se rakonë për është një. Që 4 vjetë e bon shto në kuferë, në kuferë, u nësë një shka. Nuk është ferë, është konga, po qatë shpejt e thote në kuferë, në kuferë, e mund t'i gdojke si kur në kuferë. Në kuferë. E dinë ndokët gjithë mund që i marë sanet në kuferë. Në kuferë, në kuferë, ajde kush me ledzoje, dhe mon, si te ledzoje shtarë, thu jemi në fjallën, mëse me në gatë. Turshia din me ta. Markohën. Am qenë që po kishu me ati din që e pa të parën, e cenzuroj vetën edhe e tha. Qa kje e para, sa... Në kesh gjithon nga me ta kallë lukëthin. Të po dhe, ose me të djekë hemoroidët. Varet kush i ka botu. Ta marri kuën, po vëllaj, sa bon njeri, sa merë ku kur t'ishtim për shumë spetë e bërë kuqë? Zakonisht, varsisht prej, sa si sot dan me marri kuqë? Shtu ti si eksperte, psikologë organizative. Psikologë organizative në marimin e tërshijave. Qish për shkën? Po, marrin kovëlla, ta është varet apë dhe ndërshime spetë, ta ndërshime trangoj, atë përzime. A din me na kalzu një recetë djerë në fundë? S'ka ndodhë, vishke e asistu, në më thëmë. Nuk jam e fërkat. Se s'ka orë si turshia maker, po si psikologë organizativë. Po t'ishka që ka kësi elemente, konzervans, biber, kokër. Qëto po mdo këtë shkojmë për turshime trangoj. Po, po dhe kryp garant, po. Mdo këtë shkojmë pak konzervans, ujë në zetë. Nitro Coca-Cola. Ufëll. Jo, Coca-Cola jo. Në qëta jo, po një tjetër që... Aja e paska përzimi këto me Coca-Cola. Po, ata s'moj me kalcu se është... Tjetër asë të kratë. Edhe kryp. Kryp, po. Po, edhe shumë kryp. I mshel hermetikisht. Ideja është mshel hermetikisht. Me ujë në zetë edhe me... Po, edhe rinë tani ato... Dhe të themi një javë, një javë? Falë kush do që është të kush është umë da ke pojët? Të këshyrë ata turshia makers ka shpia, jo një javë, një javë, e vesh shkën të ullë pak kur që se tre mujë. Edhe garantë, ma gjatë. Nashta krypa, po mdukë që krypa iman, dërë që mos zbut, iman të forta. Asë janë turshia si kur vena, sa ma gjatë, sa që matë mira, bo, në që shëpuna? Nuk e di, tash në qofë se rinë hermetikisht në byllon, a besoj që varsisht prej perimit të cilin jetu e konzervu. Prej perimit? Po. Perimi mashkullor. Nëse ka të shi edhe me pemvëlla kompotat e këto. Unë se kumë një kërkan të thonë perimi, gjithë një zërë të perimet. Perimet. Po tash përshamu në qofës është trangulli. Po vesh një perim. Po që tonë ti, po. Një loj perimi. A në është unë e di që kërë kanë shti njështë të rshit, ishti në disa perime, kërë gjithë është ti një karota, të do riskat, karota, në qëka do qëtash. Edhe karota me shti tërshi, thënë preja dhe do karota, ishte pak për vise. Tërshia, shumë i kena team building, kërë nuk janë individuale. Ne, se hajvare pak ma në veti, për ishti në dhe hajvare, një tomate, një... Ne, se mujnë me thonë edhe tërshia, din me ta më ledhë familjen. There you go! Po, unë e gjithë e kom parë si marje kohë, din, se kohë e humbor, se mund është me ble. Të njëjtën, jo me të njëjtën shije, po... Ja, bra e varin kër e blej në për supermarket, hitë se blej, po më nëjë. Turshia din me ta më ledhë familjen që atu metë mu më blokoj troka, se dishka u ledhë me psikologi organizacive. Shkojmë ishtë verzion, po. Shkojmë ishtë verzionën familjarë. Jo, atë verzionin negativ. Ja, shëqarë, jo, me t'i diegë. Kapitalist. Hajde, kush me ledhën një rejti, une, s'kom planifiku kur gjë. Si ti qeli sytë, i msheli. Dhe kërë e të laka me snuzat, ving, ving. Okej. Bota ka nevoj ma shumë për bleta. Unë është ova bleta, po më nisë spat. Për bleta biram, se qa puna bleta vir, qa puna bleta vir, keni nëjsa. I guess, diqysh. Po këm një dhe në dishka pak, po së pëdi pse. Do këtë bojnë mjalt, janë ato që bojnë mjalt, apo? By the way, kena dhe qajnë Hanuka, qëto. Qa ke gjelluj dhe... Manuka. Manuka, ata është Hanuka. Manuka, se e ka lidh me Hanej. Hanej me qatribin të, po, Manuka. Kësi mjalt e shtrejt. Amo qaj fenomenal ke reklamë. Jo, po ka nevoj, se një treta ushqime, dhe më thonë, se pozot që vjen prej bletve edhe ka nevoj. Kështë të thonë për plastik, po, edhe, adim se, se një me fakti që, sa do që na keshim plastikë, na shumë e konsumojmë, në tana format, lulli shpeshëm zënë të hongër lugë, edhe në tani do të me hek lugën,
Po ti qëta është jetu angër lukë? Veq e kem, është i lukë, është i lukë në mena pe qapit. Së mundet, o problem mi thonë njerit, më vike njerë keqë se anke lukë në plastikës edhe qojke. Në nëjë stresi, puna, angazhime, si sene. Edhe desha mi thonë një që lukën, përsa do të mja zavendësu me diçka, dishim përsa diçka drunit, në se më thonë që bjerë hajë qëto. E onë këshkru të jalon bryllin, hajë bjerë pak që do bryllin, sene, veç më sa plastik. Mujna më marë tjera, ka hala. Hajde, shkojme, shkojme, shnuk, shnuk edhe nja. Pa. Vira, për të më zgatët i qëto? Pa. Shkojmë. Hajde. Pa, po neve fillua. Po, atash. Duna mu përgatit, përshna, tratia është. Dishka sa ma shkret. Shëme mirë. Sa ma shkret, ta dishka. Sa një maj mirë që më në me të ndohet, ose pa bodi kujt, ose mi a bodi kujt. Të tratia të knaq. Androjna. Jo, tradhia është fenomeni më i keq që i ndodh njerëzimit. Edhe që dikush mundet më ia bëj dikujt. Dënimi më i madh që mundesh më ia fal dikujt. Po. Nëse e fal. Po supozojmë çfarë tradhia na të fol këtu, garantë si klasike. Cila do qoftë, cila do qoftë, thomën e para normal shkoj mendja tradhia në çift, po edhe një shok me tradhu, edhe një koleg me tradhu, pe marrim tradhin si thik mas shpine, në një koncept pak ma ndryshe, kur nuk ka efekt pozitiv. Shpirtit dhe ambala, kur i beson njeri që ashtu lëshosh edhe tani prejesh në bes. Abde, sors për mund, da ne që të shpesme. Mas e sa kërim luftën. Keti na të prejim. Ok, shumë mirë, shkojmë me një, mas shumë ti në bot e du, mamin dhe babi. E se gudze, me thonë diçka tjetër, më këshurë në atë, hej, hej, që e të bës përdo në anën tja, këtë do babin. Nej, se onë me konë se ti, kisha thonë tjetër të thamë, po? Hajde, ma shumë të mbotë, kanë e dëmë të të. Jo, une nuk kam, kanë me dash, ma shumë se mami dhe babin. Ja, mami dhe babin e kam numër njës, gudze, mi qitë kërkan para ty, ne. Nëjse unë e erë në në du, më falë nëse më shërë garantë. Ja, zame erë në avaltare, Joy Dance, Sports. Erë në në dënë shumë, pa që tashti se para se më përgjigjë, erë në dënë shumë, pa dhe në gucë shumë. Pse në gucë shumë? Pse ki qefë ndo këtë me në gucë? Erë në është... Që shë ke ilonë erë në pa flajt një dy dhe? Erë në është hareja i jetës temë, është komplet. Erë në për ndryshë motra. Po, se une jam, që ke që jam sëtë. Sa do që është shumë a eri se une. Edhe... Nëse se nguci erënën, edhe të plonë erënën, kanë ka me nguci të qyshë, atin ata i kam testerat e parë. Traumave. Qyshë e ke lonë pa flejtë kalëtonën, se ku marru, që i ke dhonë që i vjen ajtë o artu e konfirmu, ndi qka se e ku marru storjen. Po, ka shumë storje, best. Se të ka artë, Sara ka thonë për du më dollë si që i ke mirë. Ajde, pja fojnë. Psikologe organizative, nuk e angazhojnë më, kur që? Veq e torturon pak motërën e në vetë ka shpia, për qef se e ka motër edhe është e vetja. Problemi që Sara nuk mërët me flejtë pa erënë, dhe është i kur fkena ajo, dhe më thonë kjo së një të rahatë edhe ka torturun mës me flejtë ajo. Në që tonë ka pas qef me nejtë se e dënë shumë. Pej dash një se ka, mas shumë dhe shpia. Këti qka që të thotë, o, kur jam s'ken, dihem si ninjë. A ke përgatit qëto? Jo, qëto ke. Me, a dim pse, po në skenë, kur delti në skenë, po së pëzoj ti, i veç që e përgatit. Nën edin që pët presin disa njerës, edhe tash, a ke po, një një gjak kursi ahu, gjithë është preciz. Dhe më tonë, me ju e me ato, të pak të në përfilma, e kështu, në real life nuk e di. Inzir, biri qukë, ato dhe si janë, sa, ta, edhe Luli, se kjo skenën të aqanë, edhe kjo, I loved it, për para, kur në teater, Luli e ka pas pa mundër, a ke një një shfaqe dramatike, a ke komedi, pa unë gjitë në përskenë me një drua aty kur se leket, mërë e gjekë e arsynë. Kja është arsytim me aktore kur s'ki qa me bo aty me dhe me këpekalli, s'kam qa me thonë, he qërë qërë unë e katë rrivna. Je, s'ki faj se teatri vogël, ty dhvi ke pak me kaldu që po dhvi në hapsinë. Je, për po une, nësi shavish një një kësha qevë në mbojë edhe me lujtë majmunin pak, edhe sot adit halo kapna në përlisa edhe përndu këtë dhët një dhe përdit është me mbledh men, se për në me, sarpi bëj gati 40 vjetë. Edhe tash më janisim me mshef motion, mos më kallzu 27. 27 për 13 herë. Apo ata?
Bënja si doa e jam, dhe ke unë, sa vetë i kja i 10 e ke 18, pse edhe ke burat folinear, kur këm pas 18, këm hon 18 dhe s'pëtë mëndru. Sa mëndru. A më më përgjaja mosha është vesh në umar, kështë që ka 3 e po 4 mash do më ka hapu i më ka 30 dhe më nuk është okej me të skot bëj me mua ma se si në gjitë në ishë në atë mu e njështë mujnë me thonë që nuk është okej po nëse ti ndi është rahat nesër 4 na e të përplas në pelisi kaup e u kshilua nga Sara psikologe jo, kom nevoj për adrenalin nashta mi me gjithë në i formë matë mirë më shpre po më do këtë mund gjitë shumë ancient është e vjetër njerëzore na kur kena ik pej tigra vi na ngjit nglesë edhe për mua është qetësuese me hyp nalt edhe më katrit edhe me najt pak me flight me mësu tekst me bë diçka interesant për mua nglesë është kjo rehabilituese nuk e di çush lidhet kjo me psikologjin e kum lidh pak me çet lidhet pak te pjesa e çrregullimeve mendore jo jo ja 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 diagnostifikom tash sa im të nejtë tu është super e shëndetshme me bo qfar do aktiviteti që të bën mundi mirë po po lisos budalos është ajo te jo po njerëzit e gjejnë rahatin në format ndryshme idealja është kur njeri e gjejnë që ato që pe përmbush edhe pe bën mundi rahat edhe mirë për me i bo pun të cilat po dan me i bo e ma e keqja ose ma e dhimshmja është kur një njëri ka nevoj për diçka po halo se ka gjithë qatë tretman ose qatë aktiviteti cili e bën mundira edhe ose një jeti gjykum e din qa po donë po tutët me bo se tojnë a thoi njerës diçka i kum një shumë njerës unë e kom qef me aktru unë kom qef me bo ato po diqysh po diqysh që që kjo ndjenë po diqysh edhe njën gjykum edhe është e vërtet se njerës këta shumica njerës e bon uniform se si da është prej turmës, veqosh, edhe ta është i ja je, po mënej i veqosh, edhe je Delia Zez, edhe tani ka kërcnimet mëja prej njerëzve tjerë. Nëse veqosh, ka kërcnime, nuk je pjesë e turmës, edhe ka rëzice aty për me. Me rëziku ka rëzice, po ka dhe benefite. Ka benefite, unë gjithmonë në gjdo aspekt negativ, kam qef me marrë diçka pozitive, edhe me diskutu, edhe me inkuraju nështa, se si shëshni, kena shumë të meta. Normalisht edhe dita ditës po punojmë se cili pe japim matë pjesën tonë për me e bo vendin tonë një vend matë mirë. Edhe në momentin që ka gjykime, le të themi, për një aktivitet të caktum që ti po ki qef me bo edhe po ndi është i gjykum, edhe që po thunë da është i e Delia e Zezë. Ki qef me bo saltan kurz, zë di shka qështu? Je rizikum një kohë, po ndashta dhe e inspirant dikon. Ose ti identifikojnë si budalla dhe ta shkën rrugën, në ta një knaqësh vetë, dhe në lem. Jo, se kisha inkuraju qatë mendim, po ndryshimi gjithmonë bëhet prej njerëzve që bojnë diçka ndryshe, edhe që në fillim mirën si çuditshëm ose si Delia e Zezë ose gjykuan. Yeah. Ndryshimet matë mdhaja në histori ka ndodhë prej njerëzve të tilë. Nëse bojnë diçka ndryshe, në fillim kime u gjyku, ndështë ta kime u stigmatizu, kime u penalizu shumë herë, po dikur një person nëse e inspiran, që aty njësë ndryshimi që te e ke bu. Nashta ka pas njerëz në histori që në kohën e vetë s'kanë bu ndryshim, po mas shumë viteve, aktiviteti ose puna që ata e kanë bu, e ka sillë ndryshimin. Se i karë për të skeri tjetër lullit, në të e thjirt është. E që kështë telefoni jam? O ne e dyqysh, disha me full, me thonë dikona qyshbe, telefoni s'pi vjen marën podcast, e që pak se po him live me Shengyllin. Shengyll, je në podcast që ta shtu një, publiku është të ngu. Podcast je live, jena me Sarën. Po, unë jam të furra në qash. Shumë mirë të furra në qash, ti je nga një katë më nalt, që tash ka dolë dikush më të marë. E kena që një njëri special, është ka vjen një njëri me një qenë më të marë. Që nëse njëri të hupë, e kena morë qeni për me ta kalzu rrugën. A i menuhatje e din, edhe të gjanë ty, të identifikon. Hajde për të presim. Hajde. E kjo shengi që do të vije masanej, na u kalshue. Sar, une shpesh kum bo sene pak ma ndryshe, kum kanë gjuku njerës një 100 herë, si dhe mos kur je, po edhe baba ma bëjke kanë herë, më këtu të shumë fani kur bëjsh aune diçka, nërsu njerëzve tjerë, baba ish atë, e bëjke aktor ashtë. Kjo artist tani. Djali jam, të thëmë, mësë kalëzë shumë i meqë, mësë më në vetëm. E qiftin, përsham njerës që je kanë profesionet caktum për me qenë ma ndryshe, po supozoj, se diçka njerës kreativ, aty une ju lejot pak, në farë mjëre për i shëqnistë,
shtene, po mu po më dhim njerëz për shembull që punojnë në për. Qësi janë artista. Banka, njerëz më serioz administratë, si farsane, po ata shpirtin e kanë pak më artistik, kanë qef me që ndryshe po janë pak i ngushton kravata. Sikur mushkë fëmish prishje. Për çato na sapo e bëjmë çet bisedë që njerëz të tillë që na dëgjojnë edhe na shohin. Me u inspiru, ndoshta me bo, me marr hapin edhe guximin me bo që ato që kanë qef me bo, pa u lodh për ndimin e tjerve. A mo edhe mos më gutë më shumë me bo salta në zyre në bankë se i qesin pe i punë, dhe mon ka dal, ka dal, e ha pas hapi. Nëse, në marveshje me shefin, nështa në sejle janë, po le ta tentojnë, adin, le të provojnë. Me marr lehen për një sallë. Që dalin pe punës nuk marrin përgjegjësi, do thonë, të provojnë ata si dihet. Është çore, shumë mirë. E valloj unë shërsor nai na knosh të bë muhabet, këta podcastat po na punojnë këto gjenerata e re, po thonë, os ngojë njerëz gjysore 40 minuta diçka shkurt, shkurt biseda të shkurta. Edhe arsyeja që u kanë arsye kyçe pse kum desh me bë podcast është okay, Kate po bëna scroll për këshyrëm se në ka 3-4 sekunda, në ka hupë për mendja, Kate në bëjë DD, po më qenë me qenë një diçka që njerës të ullën dhe ngujnë dhe e nalin pak vetëm. Okay, për përcjellëm një muhabet, cili është pak nashta skater, gjithandej, po mund në diçka me përfitu për këti muhabeti edhe me nalë scrollin. Më nalë veç me ngu, edhe podcastet janë këgjat mira, kur kemi bë aktivitetet që s'ki nevoj me u koncentru shumë, e nga në podcastin, mund është me lajend, mund është me ecë, ka nërë bile, mund është edhe me vozit nëse është në kerë. Më është i turshia. Më aktivitetet ndryshme, është i turshi, gjithqysh, me karota, ka aktivitetet ndryshme, kështu që une të falendroj ty që na ke ardhë shumë, ishte e knasi, po ta lojna që të shkurt pak ëmbël, se të thirë ma petë, kur të vjen rënja, oh yes, do të vish sërish. Po dhe një sen, është apo du me thonë qështu publikisht para popullatës civile, që ndodhë, ka potencial që ti më në ardhë edhe me bo një podcast special vështi të tëndin, në ashta me një kohës të dikon tjetër, po ti me qenë udhejse ati podcasti, edhe teme që kena full në jernë e kalume kanë qenë për dating. Se na në Kosovë nuk kena kultur dating, veç që ashtu qyshi na kontu najtë noda e na dorë në për kafiqa dhe si halakom është halo, nuk kena ne farë sy, në farë loj reni, në farë organizimi. As kena trafika po dating, as kena kur gjë dhe më në shopping center dating. Kur gjë, su ndel me thonë pe bleni date që tu në herë kena pas do mësita dhe ata na është doko njonim doko të shveç. Shko, qaj problema shumë i matë që s'ka më mësita. There you go. Adina e blind, ma miru kom blind date me mësitin se sa tinderi, jese qajnë kom këto tjerat. Për shqiptarët me Tinder nuk e kanë fort, është ajo që është ajo dua, edhe ata e kanë provu pak si allaj Tinderi, po ju vjen marë njerëz dhe spedi, edhe ka jashtë gjithmonë ku do të shyrë në botë është një njerëz që është i famshëm, ty ka të i këshilu meshkujt, ose po mnej burat ose gratë, më falim vesh pak, plus, s'pom lojnë me goksu mikrofon, edhe pëse më po kom qef si në nshkrim, sound në nshkrim e kom, po s'pom lojnë, ma kanë daluën. Edhe mi këshillu burrat ose gratë qysh me komunikumin njëri tjetrin. Po të pëlqen dikush qysh më afru, se unë e moj men edhe alo ndodh çajsen në Kosovë, të pëlqen dikush e këshyr në sy çton ja 2-3 orë në kafeçer e këshyr ajë të këshyr ti e këshyr të çu dikur shko fali se u bë madhe. Ka për çdo ditë u dal të këshyr në sy. Edhe tu vesh kur vjen kamarieri apo po ne biseda, çao puna çtu. E kështu që e di që ti ishe koha dashamirë e kësaj teme edhe fol për si tema nuk e dija kështë po shef me udhëheq në qasje podcasti për dating. Ta ka fut dhe në qëtarë se thot, a më përgjishin më mund. Birja kontratën që të letë në shkrum. Se po thu nuk e di, po talo me mëzdije. Ani Feljona bëna biset masare. Vështë se udhëheqi si hoxha, dhe bënë qka të pëmone, mos bënë qka bëjone. Ashtë the best advice e ti nuk li emotionally vetë si e involved e ki ma letë me dhonë mendim. Mas letë, a ki na i këshidhë shtu para se me përfundu una, sidomos për burrat, që i pëlqen një femën edhe një, ose një gru, se tash femën, s'pa bën me thoj, femën. I pëlqen një gru dhe ka qef me o afru dhe qash qas, e qfar qasje me po. Ose dhe të kundërtën. Gabimet që i bojmë zakonshme, opo dhe të kundërtën. Gabimet që i bojnë meshkut ose gratë zakonisht, kur jo qasën dikuj që i pëlqen. Nëse na jena ta në kohën të marrë vendime dhe në të bo gabime, a bën na me pauzu me marrë vendimet për anës tjetër. Qysh po mendon vendimet? Bire, unë ja bona pyetje ti ani s'tash më von këshilla, a e tiksh? Ha? Apo të vetë? Veç pak, sor, po më duket ju do të kam me udhëheq podcastin se ky ja nisi më dhon mendim. Psikolog ose sociolog? Ha? Bire, në shkruani çdo kontratë administrata atje. Kimia. A ki ndaj sensor shtu një këshill ka funi se u kryse njerëz do na bojnë skep s'tash për familjen? Gutu gutu. Kam një fam burrë. Këshillën prej rastit sodit edhe protestës prej cilës veç sa dola
e pe kam shumë vështirë me konceptu çka më me çfarë këshille më i dhon burrave, po. Ju jap këshill burrave edhe grave, mos me hold their feelings, mos me mos me imbajt ndjenjat e veta ose pëlqimet që i kanë për dikën tjetër. Tu nis prej komplimentit, të thjesht, njerëzor, nëse dikush po doket mirë, po të pëlqen qysh po doket, thuja pa prapavi. Edhe mos nalim para gjykimet çka mund me thon ai ose refuzimi, mos ka nevojë me të nal. Edhe në shprehe veten, po gjithmonë të e pas parasysh që personi jetë dush me respektu për që ato që është. E jo me u mundu me bo që ato që ti dan. Respekti është numër një. Me i pranu qysh janë, do më thamë, nëse ti pi dan, me i pranu që ashtu qysh janë. Njerëzit dush me i pranu që ashtu qysh janë, me krejt mirat edhe të metat që i kanë, që ato që ti janë, nuk mund është njerëzit, nuk është e shëndetshme me u mundu me ndryshu dikon. Pa marrë parasysh çfarë mënyre, faleminderit. Thank you. I like it. Edhe atje vullneti e prejti, boni klopën, faleminderit shumë, faleminderit që na keni përcjell, bona follow në Instagram, në Facebook, hapareshun në TikTok edhe në YouTube, subscribe edhe qëre, nëse veç ju pëlqen muhabeti që e bojmë këtu, mu s'pon pëlqen, ashta ju pëlqen, s'u di që a këna full, veç boni share ka pak, njëftoni shëqnin, ka dal, ka dale, we grow together, edhe mësojnë adhe na qysh me uthejq podcaste, fillimi, a bëdin, tesa t'ja morëm dërën, falë një shumë, gëlle gëlle, me ne e ishte Sara Saliu, thank you Sara, thank you Besnik, thank you Vetja, bye bye baby. Thank you. Po shihet që...